Unë jam taku, unë jam muzikant. Tani, përputhen e ke parë, po t'ishe pjesë përputhen. Kush kanë gocat pëlqejnë aty? Gocat nga Berati. Kush nga Berati aty? Ana. Këçara, Hana. Përshëndesim Hana, me jemi në dollar. Hajde, përshëndesim. Po ju desim anën? Do i këndosh i kënganës? Do dama dhe më mojë nëse, banë mojë E do dama nëse, mojë nëse, këtësare oh, oh. Kësë në Berati ajo? Do dama dhe më mojë nëse, në Berati Po ju desim, gjithë këtë dhe Beratit Faleminderit.